Përshëndetje miqtë të pasdites, jemi në transmetim të drejtë për drejtë nga Radio Televizioni Publik Shqiptar me mua Gerta Gixharin. Do të nisim programin e sotëm me një histori jo shumë të, me një histori të trisht, duhet thënë. Pasi familia shqiptare duket se ndonjëherë arrin në skajet e saj më të i pa imagjinueshme dhe marrim shkas nga rasti dhe nga ngjarja e ndodhur në 3-4 ditë më parë ku një djalë tentoi të dishte prindit e tij brenda banesës, duke i mbyllur edhe derën, po fatmirësisht ato kanë shpëtuar nga autoritetet shtetërore, pasi më një herë janë gjendur aty për të shpëtuar jetën e dy të moshuarve. Por në fakt, duket se përçarjet brenda familjes janë një fenomen i zjeruar në shoqërinë tonë shqiptare dhe për këtë do të flasim edhe më tepër se çka e bën një fëmijë të arrijë deri në këto përmasa të kish trajtoj prindërit e tij. Shpeshherë ne diskutojmë çështje të ndryshme brenda llojit dhe kemi kuptuar se pasuria është një nga pikat më të forta ku në brendësi të familjes ndodhin konfliktet nga edhe më të mëdha, ndoshta edhe në humbje jete. Do të flasim me panelistët, janë këtu me mua në studio, po më parë do të ndjekim këtë insert dhe më pas do të rikthehemi për të prezantuar dhe për të vazhduar bisedën. Shëndeti mendor në Shqipëri është një temë që ka fituar rëndësi të madhe, sidomos në vitet e fundit, pasi dukurit që lidhen me mirëqenien mendore kanë filluar të kuptohen më mirë dhe të trajtohen më hapur. Dhuna e fëmijëve ndaj prindërve është një fenomen që ndonëse më pak i njohur, është një shenjë e problemeve të thella psikologjike dhe sociale, shpesh e lidhur me faktorë si situatat stresuese në jetën e përditshme dhe mungesa e përballimit të stresit nga fëmijët, të cilët mund të jenë nën presion të vazhdueshëm për shkak të problemeve familjare ose rrethit social. Një tjetër problematik është edhe mungesa e aftësive për menaxhimin e emocioneve, që mund të shfaqin sjellje të dhunshme, sidomos ndaj prindërve kur ata i ndalojnë nga diçka apo vendosin kufizime. Ajo që mbetet më kryesorja është mungesa e ndihmës profesionale, ku shumë familje në Shqipëri nuk kanë qasje të lehtë tek psikologët apo specialistët e shëndetit mendor, çka bën që problemet e fëmijëve të përkeqësohen dhe të mbeten të patrajtuara, trajtimi i cilit duhet bërë në kohën e duhur. Lidhur me problemin e shëndetit mendor është edhe rasti i fundit i ndodhur në Fier, ku një 42 vjeçar tentoi të dishte të dy prindërit e tij. Jam në studio pra, siç e kuptuat, jam me Drita Avdylin. Mirë se erdhe Drita, është avokate dhe ndërmjetësuese avokate. Sevim Arbana, është aktiviste. Mirë se erdhe në studio me mua. Fiona Çela, gazetare sociale, e fushës së socialës. Mirë se erdhe Fiona. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Manjola Daci dhe Qerime Daci janë motra, por të përfshira në fushën e sociologjisë dhe psikoterapisë apo jo? Psikologe, shkrimtare. Okay. Edhe atëherë, rasti faktikisht i fundit len shumë habi për mënyrën se si reagon një fëmijë ndaj prindërve. Në fakt, le të themi që në këtë rast ndoshta mund të jetë edhe shëndeti mendor që ka ndikuar tek kjo familje. Por më së shumti ne i kemi parë lajme të ndryshme dhe jemi njohur ndoshta edhe në përditshmërinë tonë me raste të tilla ku shumë fëmi i kanosen prinderve për arsye nga më të ndryshmet, apo jo? Me që jam këtu si në fillim. Problemi është që s'ka më abi, kjo është e tëra. Më në shoqëri shqiptare, asgjë më s'ta abi dhe s'të qudit. E kjo është një shenjë shumë e rrezikshme, mendoj unë, sepse kjo nxit indiferentizmin, jo profesionalizmin, krimin, dhe gjithë këto gjëra që po ndodhin sot. Kjo është e para. E dyta, që familja shqiptare po kërcënohet nga sulme të ndryshme, nga shpërbërja, nga mungesa e respektit, nga shumë faktorë të tjerë dhe kjo është një fakt. Nga ana tjetër, sëmundja, shëndeti mendor është një sëmundje e shekullit. Vite për para, kur Shqipëria ishte mbyllur, ose në vitet e para, kur ne u hapëm, ne gëzonim një shëndet mendor shumë të mirë, sepse ishim ku rafsha mos u vrafsha, thot populli. Ja, nuk e vritëm shumë mendjen, se nuk ishim të shtirur as ndaj pasurisë, as ndaj karrierës,
Po, vinim nga një regjim, po, po, në fillimet e demokracisë. Do me thënë, nuk i vumë rëndësi kësaj. Hap pas hap, filloi, ky fenomen filloi të agravoj, si çdo gjë tjetër. Sepse njeriu bëhet më sepse duhet të gjej vetë opresiv, punën, më opresiv, duhet të shikon që ca pasurohen shumë shpejt, vetë nuk e bën dot, rruga për të pasuruar është e gjatë ose shumë e shkurtër. Ajo e shkurtër është përmes krimit, drogës, trafikimit, që ka një risk shumë të madh dhe as të çon gjikundi, kështu që të ndodhë në këtë presion dobësohet dhe ajo e shkret mendje truri dhe ne si popullë nuk e kemi patur në kulturën tonë që ta quajmë një sëmundje. Kjo në fund fundit është një sëmundje, është një sëmundje e cila duhet kuruar në radhë parë nga psikiatrit që të caktojnë diagnozën në çast shkallë dhe stadi është sëmundja. Nga ana tjetër do kesh një shok do t'i rrëfesh, një psikolog, një domethënë do të gjesh mundësinë për ta. Këtë nuk e kanë bërë shqiptarë dhe në radhë të parë janë prindrit që e kanë bajtë të fshehur. Muam kujtohet që kur jemi kthyer shumë vite përpara, gati 3 dekada, 95-ën, kur jemi kthyer nga konferenca e Pekinit, unë dhe Diana Çuli kemi thënë, sa mirë jemi rast shumë e pastër, tamam si në kohën e Hitlerit, sepse atje pam njerëz me aftësi ndryshe, pam LGBT, pam të verbër, pam të papë, pam nga të gjitha llojet. Dhe ne këtu nuk kishim gjë. Kur kthehemi këtu dhe u ndriçuam në mendje që mund të kemi, shikojmë që familjarët i mbanin fëmijët ose njerëzit e familjes me këto aftësi ndryshe i mbanin të kufizuar, të pyetur, të izoluar. Madje në katin e parë kemi në fier para 8 vjetësh, 7 vjetësh që Eliste djalin ke kolibja e qenit. Domethënë turpe të tilla kanë të bëjnë me shëndetin mendor të ne vetë të familjarëve në radhë parë. Pra, gjykimet janë vetë familjarët po vetë familjarët që agravojnë situatën, sepse ti si prind kur shikon një karakteristik, një shenjë, një sinjal ke fëmia që nuk është normal, se duket ai atë po thoni me dritën, Alamet Kallupi djali. Po. Po diçka po ta shikosh në portretin e tij nuk shkon. Diçka nuk shkon. Pa ato që e zbulojnë të parët janë familjarët, ë? Që ai nuk do të dalë, nuk do të bisedoj, cilët ndryshe. Dhe kjo duhet jetë alarm për gjithë, dhe sot s'ka më ignorant. Në kuptimin, jo të keqë të fjales, po ignorant që s'din, s'kuptojnë. Sepse sot media sociale, televizori, jeta ka që e hapur, të dalë atja shtetit, na kam për gjithëve që të jemi edhe mjekë, edhe psikologë, edhe mësuse, edhe prindër, do me thënë njemi, Drita, i dritë të tëra. Qëfar në pengon, pra, si familjar që, po, gjithashtu familjarin të, ne që nuk e pranojmë, në qoftë edhe në një institucion për kujdesje. Ne nuk e pranojmë si familje, ashtu si kundër e tha Sevimi, por unë si tha Sevimi që ne deri në 90-ën e kim pasur, jo, në Shqipëri ka pasur spitale psikiatrie, or edhe shkallës parë 1, 2, 3, 4, sot, mi fjalë janë mbyllur ato, do të thotë që është një alarm shumë i madh, sepse jo vetëm që familjarët, po, është vetëm një në Tiranë, duket është në Elbasan akoma që ndronë psikiatria, por unë shqetësuam se është sepse prindrit jo vetëm që e fshehin këtë ndaj gjithë familjarëve, pra duhet ta pranojnë pikë së pari dhe nuk kemi këtë edukimin, jo vetëm ligjo, po nga tarojnë nga njëherë psikologun me psikiatrin. Pra, po pse e fshehim? Ku është problemi? E fshehim sepse na akoma jetojmë për të tjerët. Jetojmë, pra, krijojmë dy personalitete, pra ndryshe jemi në familje, ndryshe jemi në shoqëri. Një tjetër themun, prandaj ndodhin edhe këto bilesot, ishte një lajm tjetër që vllai vret me thik vllain. Me fjalë këto edhe një 35 vjeçar ishte. Po, pra, sot ka pas ishte një lajm, po. Kështu që sigurisht që janë dhe kushtet ekonomike, por familja pronat sigurisht dhe unë them që dhe konfliktet që janë brenda për brenda familjes duhet zgjidhen me ndërmjetësim, sepse jo se ndërmjetësimi zgjidh si me shkop magjik. Me shkop magjik konfliktin është një metodë alternative, jo nuk i shmang konfliktin përballë. Jo, ne jo i ulim palët, por vetëm asnjëherë, pastaj kur e shohin që janë gati, pra kur e kanë ulur atë mbledhjen e vet, i ulim përballë. Pra sot është komunikimi çelësi i gjithë i gjithë
Këtë, pra edhe ky personi që ka bërë këtë veprimin, unë them që kam humb komunikimin me shoqërinë, me familjen, varet dhe si është rritur, po nga këto prindur nëse gjatë rritjes ti është dhunuar dhe është rrahur, pra ka shumë komplekse, sigurisht dhe shoqëria dhe ambienti, ka shumë të rinë që si mënyrë jo korekte për shkak të përdorimit të disa substancave, pra ka shumë arsye, po kryesoria po. Unë nuk do thoj indiferentizmi, jo, por indiferentizmi social, indiferentizmi, do me thënë ne, po? Si popull e kemi, kur shikojmë një gjë tani, që shkon mirë ke kom shiu, ose zjet, unë flasë konkretisht për dhunën ndaj grave. Nuk kemi e denoncime... Ne denoncojmë të huaj, kur shofim jashtë janë shumë këshu, ne sa po shofim një dikë që rëzohet, ose që ka... Ato denoncojnë direkt plakat atje, rrinë biles në rrugë, jashtë dhe denoncojnë. Në qovë se është kjo... Kene, po. Kene jo. Jo, kene, me fjalë ne jemi më reaguos nda një veprimi. Pra ne një person të rifet në rrugë, apo një të përplaset, ne afrohemi, ndihmojmë njerëzit. Gjë e kundër ta do të jashtë. Por, ama te mundë, kom shiu, ma do mundja se nuk telefonojmë, por kom shiu në qofë se të gjojmë, atë, si e mëngjesi, aji avokati shumë i njohur, që godit, unë isha aty, dola sa dola ka shpia, më një kam parë të shtrirat të dhe njerëzit largoheshi. Një e kam parë me sute mi dhe... Lidhja shëndetit mendor, ne nuk mund të themi që, jo se nuk i bijen dakord, do më thonë me fjalë që sa po i thatë. Por vetë shëndetit mendor asë nuk quhet sëmundje njëherë, sepse shëndetit... Jo, nuk është sëmundje asë njëherë. Vetë shëndetit mendor përcakton se si është njëri ju. Ka, a i përcakton nëse ti e i smur, nëse ti e i mirë mendërish, nëse ti ke luhatje mendore, nëse ti ke luhatje psikologjike apo psikike. Pra ndaj, shëndetit mendor e përcakton vetë fizikun dhe psikike në njëri ju se si është. A i mund tjeti shëndetshëm. Sepse ne ta kapim si për kufizim, shëndetin mendor, kur je i sëmur mendor, nuk ka të bëjmë fizikun fare. Jo, jo, pa gjithër, sepse fjetë nërvore të trurit, janë një bashkëbeprim që bashkëbeprojnë me fizikun e njërit. Jo, dhe gjo, po ta qumë ne, po ta quajmë këtë shëndetin mendor, po ta kapim si specifik, nuk që është i smurti. Ti mund të kesh dhe luhatje momentale, ne tani që jemi të ullur këtu, po shemë mund të kemi luhatje momentale emocionale, ose gjendje të lojeve të njëriut që është si puna paniku që e kap në moment. Por këtë rasin këtu të këti njëriut, a i dalohet që në fytyr, a i nuk ka pas ndo njëherë probleme me shëndetin mendor, a i ka pas të gjendjeve momentale emocionale. I ka në moment a i bashkëveprimi ati që ka kryer një veprim të atil, është momental. Njëri ju atë që e bën në moment, nuk ka rrit, as ta perceptoje me truarin e ti se si do të reagoje, ose si do të veproje. Pra nda njëri ju e luhatin... Në gjatë nëzëtësia, si për ka vetruar ashtu? Gjatë nëzëtësia, është ajo që e rrit... Shkencen merëm, faktikisht. Me shkencen e shëndetit mendor, merëm shto specifikisht. Dhe së mund të përcaktosh dhe të thuash që shëndetit mendor s'ka të bëjë dhe është i qasë. Jo, nuk ka qëfar të bëjë. Jo, jo. Duhet ma kuptosh atë që e themun. Psikologu nuk ka lidhje fare me këtë. Ka lidhje psikiatri që vendos kufirin deri në qkallës. Dhe ka lidhje me shëndetit mendor. Lidhje me shëndetit mendor ka i që din të trajtojë dhe të zhvilloj e shëndetit mendor. Mu nuk me intereson se qëfar loj profesionalizimi ka i. Ashtë psikiatra, e qëfar është në rrasë, se ajë nuk dinë të ma përcaktoj e mu së mundjen. Po kushe përcaktojnë të? Kushe përcaktojnë të? Një doktor ose një psikolog, pra nëse është fazat e para... Ajë që është ja përcaktojnë. Si? Ajë që është ja. Unë nuk e përcaktoj do. Kushe është ja. Mund të gjenë. Ato që studiojnë, ato që kanë diplomat, ato që janë profesionistë. Po, mirë, mirë. Jo të gjithë, nuk e dalojnë do të gjithë. O, normal, a i njëri që në pikpamjet e parë, shenjat e para janë në filim. Të ky njëri ju, po ndalem të ky personi këtu. Ky me pa tjetër që ka pas impact të luhatjes mendore, psikologjike dhe momentale, më sa arrojmë, në moment, i cili nuk a dit se qëfar bën bashkëveprimi i trurit të njëri ju të me gjendjen momentale, nuk a rrin të kuptoja, aty humbë arsytimin, humë logikimin, logikimin edhe, e humë edhe atë përcaktimin, po, pa tjetër që është shëndeti mendor. I sëmur mendor. Jo, jo, shëndeti mendor nuk të thotë si i sëmur mendor. Në shëndetin mendor, atë i sëmur. Jo e sëmur nga këmbët, as nga dorë, as nga zëmra, po i sëmur nga mëndjë qëtë. Këj person, atër, me përshkrimi që ju bëni, ku duhet të qëndroj? Duhet të qëndroj në këtë familje? Apo duhet marrë i trajtim në institucionet të veçanta? Po edhe familja nuk e kupton do njëherë femijen se qëfar i ndodhë në moment?
edhe personi vet, edhe njeriu vet nuk e kupton gjendjen momentale të tij që ai e lufton njerëz, po nuk do të shkruaj si duhet të bëhet. Prandaj është bashkëveprimi që ndodhin vrasjet, kryet e krimeve e gjërave të ndryshme se të njerëzit nuk i japin. Jo, jo, nuk i japin rëndësi gjendjes momentale të njeriu. Po nuk i dham rëndësi gjendjes momentale të momentale këtij çon. Po kush e zgjidh? Njerëz duhet të shpëtohen. Ja zgjidhja si është. Në rast se ai njerëz ka një njerëz që është në krah dhe ndodhet me të, ai mund ta ndaloje në rast se s'e është i vetëm ai do veproje. Dhe do dalin ashtu siç dalin lajmet. Atëre bien gjithtori dhe e shëndetit mendor. Shiko. E shëndetit mendor këtu kene ka patur këto pasoja të frikshme thjesht nga mosnjoja dhe nga mos profesionalizmi dhe nga indiferentizmi i familjes. Njoja vjen nga historia e familjes. Nga mosdia. Edhe familja, moj familja nuk e di. E dim ne se si është rritaj. Po mirë, pra mirë. Po shkojmë vetëm familja të rritur, mënyra që ndikon. Mënyra e komunikimit të prindërve që kanë ndonjë dhe ka bashkëvepruar me atë, ka arrit aty ku ka arritaj. Por unë atë person e specifikoj me gjendje momentale. Nuk ka asnjë lloj specifikimi, nuk është diagnoza, ai nuk është për tu diagnostikuar. Asnjëherë. Ai ka përfshi asnjëherë. Ka arrit derisa të vëdë flakën në shtëpi. Ai vjen gjendje, janë gjendje momentale mendore. Çfarë ta bën gjendja momentale mendore? Nuk është momentale. Po është pra shkoj un. Po si ka arrit këtu? Se nuk ka dashje. Më falni ti se jeni shok. Krim është ai. Më falni mos ishte ndaluar nga policia. Ata do të gjet, jo gjithë. Mos bëjmë logjikë kavale. Po nuk arritet, ma kuptosh pyetjen që unë e ushtroj më shumë përgjit. Shiko, vjet ka që një ras i inxinjerit ke kopshi zoologjik. Ishte inxinjer informatika i qifti ri. Ishte 2 vjet që ishte izoluar gruan, nënën, fëmijën. Jeni dakord që donin lajme që kishte vënë kamera dhe nuk e ninte familjen të lëviste dhe të ditë jashtë. Ushtronte dhun, i regjistronte, i bënte. Ai ishte psikopat. Ai ishte psikopat. Jo psikopat, psikotik. Sepse këto lajmë është të cilë gjuhë popullore, tani nuk po e them gjuhë. Psikotik dhe këto arrin deri në 70% që arrin të kryen në këto lajmë gjëra, sepse unë përgjigje të shëndetit mendor kam gjetur. Dhe ishte filluar derisa agravoi në atë shkallë që mund të vriste pastaj dhe gjithë lagjen. Familja e dinte, familja kur arrin ta kuptoi nuk nuk doli dot në shtëpi. Do të thonë këto janë sëmundje dhe janë sëmundje të rënda, po po kështu ai nesër mund të bëjë ata. Për shembull, këtyre personave duhet që t'i hiqet dhe zotësia për të vepruar, sepse nesër mund të firmosi tek ne për shkak të vinë rase në ndërmjetësi. Ne kërkojmë raport të veprojnë, sepse deri në këtë rast nuk kanë pas çfarë të veprojnë sepse ai nuk ka kryer asnjë gjë deri në 40 vjeç. Tani e kreu ai dhe çfarë ne po presim derisa ta rri. Duhet marrim masa që me fjalë masa mbrojtëse. Si do të? Nëse ne do arrim të presim sa të vritet ai ka apo nuk e specifikuan deri tani sepse ai nuk ka kryer. Po këtë po themi ne duhet ndërgjegjësi. Nuk ka kryer asnjë lloj kundërveprimi ndaj familjes, po ai tani e ka kryer ai në një patjetër derisa ka arritur në kulmin final patjetër ne nuk e dim se ne po flasim për një rast që u b. Ne nuk dim si është historia e familjes. Ne dim asim do të thonë, ne dim atë pikë kulminante të historisë. Të cilët po vriten në Shqipëri. Po, çka në çdo gjë ka një logjik. Jo, ai këtë akt që e ka kryer, e ka kryer në cilën moment ne duhet të marrim masa pra, pra me një familjarin tonë, me një familjarin tonë, neve duhet të marrim masa. Duhet të marrim masa për ta parandaluar. Njeriu është më të po një njeri nëse e ka në krah ai mund të merret masa. Këta njerëz të cilët kanë gjendje mendore momentale nuk ka masa për ta. Ne sot na takon të themi dy fjalë. Sa do të mundosh ti, nuk ke çfarë i bën. Shiko, nuk ke çfarë për të shkencës, mund të themi dy fjalë për shëndetin mendor. Të gjithë jetojmë në një shoqëri tejet opresive, tejet të vrullshme, me shumë problematika. Po ky vrullsh, të gjithë kemi luatje të sotshëm sepse nuk binda kur me mendimeve të gjendjeve emocionale. Kemi qenë shumë mirë akoma përpara. Problemi është që kur një mik i joni, arsimore, prandaj kemi qenë të rahatshëm. Më fal, më fal ta mbaroj. Kur një mik i joni, kur një fëmijë joni, kur një nxënës, kur një koleg, ne shikojmë që ka luatje të shëndetit mendor realisht, emocionale, ka luatje emocionale, atë shikoni, na takon ne ti themi, ne gjithmonë shkëmbejmë fjalë me njëri tjetrin. Nuk je mirë,
shko viziton qik, ose pik të gjë, që të sohë në takon. Ose shko ke psikologu, ose shko ke psikologu, ja sa vinke ju dhe shumë pak. Po e përdorëm këto fjali, që ti nuk je mirë, shko viziton, ne agravojme më shumë. Jo, po, edhe bulizon, se vinë, shkon, fillin. Po, shko viziton, bulizim. Në që ke, në qovë se unë ty të kam kolege dhe të them, të gje gjuën si ta them, jo të gje gjuën, të them shko. E jo, është pika kyqe që i kam bërë. Të flasi pak edhe Fiona dhe ju falenderoj që i solot në vëmendje këtë raste dhe u krijua si një mini debat. Ne, unë të paktën jam pjesë e redaksisë informative dhe di shumë mirë se çfarë rastesh ndodhin dit pas dite dhe jam vërtet shumë të rënda. Po, je drejt për drejt me lajmin në formën e ti sociale. Pa tjetër. Fillimisht, duat ndalem tek marrëdhëniet njerëzore, që dihet që janë komplekse. Qofshin ato marrëdhënie bashkëshortore, marrëdhënie shoqërore dhe marrëdhënie familjare. Nga sa raste kemi arritur që të shohim deri tani, kryesisht meqense jemi fokusuar tek marrëdhënia prind-fëmijë, dua të ndalem edhe tek ajo që tha zonja Arbana në fillim, tek pjesa e mentalitetit dhe e ndryshimit të brezave. Pra, duket se në kohët e sotme ka humbur ai respekti ndaj prindit, ndaj më të rriturit, ndoshta dhe lirshmëria dhe siguria që kanë marrë brezat e rinj, ka bërë që të humbas kjo lloj përgjegjësie. Ka shumë respekt. Shiko, ka shumë faktorë. Dhe si mund ta parandalosh? Si mund të edukojmë? Ndikimi kryesor mendoj që është shoqëria. Prandaj ka arritur këtu. Dhe ka evoluar në këtë lloj mënyrë dhe në këtë lloj sinte. Po, atë po thot, pra që humbet respekti, do të thotë që nuk ke më ndjenja, dhe nuk e mendon dy herë fjalën para se ta thuar. Ndikimi kryesor është tek shoqëria. Pra, edhe në sociologji dihet që bërthama kryesore e edukatës së sjelljes merret fillimisht në familje, por më pas me rritjen e individit, dihet që shoqëria ka një ndikim shumë kryesor në formimin e karakterit të një individi. Dhe duke parë që jemi duke jetuar në një shoqëri të vrullshme, shumë agresive, këto sjellje janë fatkeqësisht duke u shfaqur edhe në familje. Nga lajmet që janë më të përhapura ose nga rastet që janë bërë publike, sepse dua ta theksoj edhe këtë që jo të gjitha bëhen publike, shumë raste mbahen të fshehura pikërisht për shkak të mentalitetit se nuk duam ta marrë vesh komshiu, nuk duam ta marrë vesh familjarët e tjerë. Pra çfarë ndodh me këtë mentalitet? Kjo e bën akoma dhe më të rënduar situatën. Që përpiqet ta mbajë të izoluar rastin dhe nuk kërkoj ta përhapi ose të kërkoj qoftë vendim. Kjo e bën më të rënduar situatën. Çfarë ndodh me familjen vet? Se tenton që ta mbajë të mbyllur. Marrëdhëniet familjare bëhen akoma dhe familje më pas në marrëdhënie me ambientin, me rrethanat e saj, me punën. Nuk mund të presësh që të ketë një përmirësim kur e para nuk kërkohet një ndihmë nga ekspertët e shëndetit mendor, rasti konkret psikologu apo psikiatri, varet se ku do të ketë nevojë personi, nga institucionet përgjegjëse, sepse edhe besueshmëria e familjeve shqiptare në institucionet përgjegjëse ka humbur, ka rënë ndjeshëm. Dhe në këtë mënyrë pra mendohet se nuk do të ketë një zgjidhje. Në spital se bëhet më keq. Do të thonë bëhet më keq, nuk do t'i kushtohet, nuk do t'i kushtohet rëndësia e duhur shëndetit mendor. Mjekësh, domethënë, është kjo. Ka humbur pra besueshmëria edhe në sistemin shëndetësor, edhe tek mjekët, dhe gjithashtu edhe tek ekspertët e tjerë. Dhe familjarët çfarë bëjnë? Thonë, "Ok, më mirë gjërat që na ndodhin familje po i mbajmë këtu brenda, por harrojnë faktin që nëse këto gjëra mbahen aty të brendësuara aty në familje, izolohen, do të rëndohen edhe më tepër. Pra marrëdhënia nuk ka asnjë shans që të përmirësohet, por përkundrazi do të agravohet, do të rëndohet edhe më shumë dhe çon edhe në raste të tilla siç është vrasja. Spitalin të merr përsipër, sepse nuk e di a e kam të saktë apo jo, po diku kam dëgjuar që dhe vetë spitali nuk pranon çdo lloj kategorie. Ai varet për ta mbajtur në mbikëqyrje diagnozën. Psikiatrit jep diagnozën. Duhet. Në momentin që ai të jep diagnozën, se pacient duhet të shikohet përqindja. Nëse ka 40% të problematikës të shëndetit mendor, atëherë psikiatri duhet të marrë ty përsipër si person. Në sa përqind? Në 40 e sipër. Në 40 e sipër. Po, në 30 e të poshtë nuk është nevoja, sepse njeriu gjithmonë ka luhatja të shëndetit mendor. Ka dhe një problem. Ndërsa në 40 e sipër jo, patjetër që duhet të marrë, por është një kujdes shumë i ngadalshëm. Kush e mat të përqindjen? Kush e mat të përqindjen?
I kam zier vetë të gjitha, sepse e kam studiuar gjithë shëndetit. Mirë, për veç shku, si duhet të gjeni vetë? Në përmjet alfabetit psikologjik që e kam zier vetë, e kam zier dhe përqindjen. Informacion ma tepër nuk jap. Kjo nuk ka vlerë që ku atise, po e nëzore vetë s'ka vlerë fare. Se nuk ka vlerë, jo ju nga i nëzoren të parët, nga folën për shëndetit me ndonë, nga trurë folën. Jo, ne besëm në institucionet. E më kuptam. Dhe unë nga kjo i kam zirë. Kur flasim për institucionet, jo vetëm të vëndit, po dhe dërkomtarët. Sepse nuk do të thotë se kam arritë në këtë skitin zirë i përqinjët me një fjalë goje. Studiojnë dhe psikanalizën e i bëjnë lëndë mësimore dhe din të orientojnë më mirë se ne. Që jemi në fundit, jemi thjesht njërës që përqinja, shëndetit me ndorë del nga alfabeti psikologjik për atat e cilët nuk kanë arritur të nxejnë dhe më Thjesht është opinioni që ndikon shumë të shëndeti mendor. Kena pas raste edhe brenda afër nga familja që ka qenë një smurë dhe kanë bajt ashtu, për shembull. Nuk e kanë thënë? Jo, nuk e kanë thënë. Thjesht janë mundu, për shembull, janë mundu familjar që të kujdesin për të, sa ka shku ashtu, së është e kanë shfaqur. Thjesht është opinioni. Në rrath partë prindit du të kujdesin për vetën, pasaj du të shikojnë dhe... Po pse para gjukohet pra kjo familje? Këto nuk arrita kuptoj. Ku para gjukohet? Në cilën pjesë të vetë? Po, në zonat rurale. Në tira nuk është. Me gjitha të, rrasti fundit i gardistit, që vari vetën, apo e vra vlaje asaj këngtare, një haqqia, haqqia, si kështë të mbjemi që u varë. Që u vetë vra, me armën. Shela Haxhiraj, po. A i kishte kohë që ishte me depresion, të rënd, të rënduar. Dhe e kishin kuruar në i farë mase, por ti nuk di, sepse edhe prindi, edhe kur është i ditur, dhe kur i drejtojt mjekut, deri në i farë shka, se pastaj thot mos e acaroj më shumë, mos e lëndoj më shumë, mos ja agravoj së mundjen më shumë, edhe... Këto janë momentale, për shemë, së kur thamë manjola, jo që kam më hotër, po thjesht këto janë gjendje momentale që i kryinë. A i ka vujt, për shemë, nga depresionin, nërmëndishtë. Jo, nuk janë momentale, a i kështë vite që vujtë. Po, vuante, po thjesht e ka kapa. Depresionin është shërues. Që të arish në akti final, si të rejtë në shërues. Nuk duhet të alarmë që për nalë, si që është këtë djallë, temi është me depresion të shërues. Familia nuk e ka diktuar. Që nuk është shërues. Në marrë me nëmë të identifikojmë, të parandat madje, me në masa që shëqëria mos pësojnë nga këto pra. Edhe nëse këtë djallë... Madje është dhe letësues, nuk është duhet të kapi me alarmat këtë. Jo, jo, po e në që me këmjeku a i shërojt. Etapa që unë i përmenda. Por dhe shëqyrin që sa po të shikohet këj rasti, të shkohet ndofta ke shkolla, ku ka këto ndryshime që thoni ju. Jo, nuk do të bojmë alarmat se kemi njërës një hap dhe kemi shdo njëri që është i prejkur nga stresi. Po pra, mund tjetë ka pikërin, në shkolla të mesme dhe nëm vjeqarë është psikologu i shkollës. Pra, ti bëjmë të diju, të ditur, po pra, atë përsemi, pra ta identifikojmë, dhe nëse është në shkallë dhe në 20% që thoni ju mund të meret psikologu, nëse është më shumë, meret doktoris, por shëqëria duhet të ndërgjësot. 20% duhet të ndajmë dhe duhet ma kuptoni, 20% është përse mundjet mendore, 20% për që rregullimet mendore, njërë ju është normal si ti si unë, mund tjetë këtun mes nesh dhe nuk mund të adaloshti. Sepse ato quenë që rëgullime, pra ndaj quenë që rëgullime, e kuptoj me personin. Ato që janë që rëgullime mendore, ato nuk kryen as vrasje, as krime, as krime. Sidomos në femrat, thojnë që kemi përveç 6 shisat, kemi edhe shisën e 7, pa ja 2-3 herë të takohesh. As një herë ato janë hamëndësime, se se kemi 7 në asetë. Pas alfabetit nga vinë të që rëgullime mendore. Pra, po në njëte 2-3 herë, me një person të jetë dalon që në shikim, që diçka nuk shkon. Të ndodhesh. A, do më thënë, nëse nuk ruan qërëgullimet, qërëgullimet vinë në situatën, në situatën e të cilët, edhe paniku nuk është ndo një gjë. Do më thënë, si ndajnë pastaj panikun me pjesën e qërëgullimet me ndodhë. Paniku është, paniku hinë të qërëgullimet, sepse paniku është angthi vetë. Paniku përjetohet edhe ditën edhe natën. Angthi përjetohet edhe ditën edhe natën. Nërsa natën, nëse natën përjetohet me ngurtësim,
Mos lëvizjet e trupit, mora shkasë pse thot nga mënyra se si reagon individi në raport me situatën në të cilën gjendet. Ne mendojmë që janë të qetë. Po pra, që ti se merr vesh fare, fare janë aq të qetë. Ato atëherë nuk janë njerëz të diagnostikuar. Pra doli ke fjalin që dallohen, pra një njerëz normal dallon një njerëz jo normal, do të mundi me 23. Ato dallohen me patjetër, ato që janë të qetë, këta i quajnë për shembull ngatrojnë hiperaktivitetin. Të thua shti që je hiperaktiv, je shumë i rëndë i smur. Ja. Pa tjetër, hiperaktiviteti është smundje mendore, nuk këto e quajnë sot si një loj. Por ajo është smundje mendore. Së është me temperamentin. Temperamentin, sa lidhje? Nuk ka bëti, o janë ti tipet e personalitetit. Temperamenti dhe personaliteti janë tjetër. Ne po flasim për një poshtë tjetër. Po janë, unë për shumë për jetë sanguin, e tjetë flegmatika, e gjithë s'ka lidhje. Është gjithë konstrukti i sistemit tënd nervor mënyrës reagimit. Temperamenti ka lidhje me depresionin, nuk ka lidhje me sëmundjet mendore. Edhe temperamenti ka lidhje edhe me vetme njeriu që është i shëndetshëm, ka lidhje me ty me mua. Temperamenti është njeriu, pra çdo njeri ka një temperament, të po flasim. Temperamenti është personaliteti i njeriu. Tipi është s'ka lidhje me situatën. Tipi mund të thuash dhe ti tipat e tij. Tipin e përfaqëson personaliteti i njeriu. Ne po flasim njëra i bie kodrës si tjetra. Do të shpjegojmë tamam, por shëndetin më edhe diçka tjetër se ka dhe kategorizime të llojeve të. Mos më pëlqen shpjegimet që thua. Unë jo ti si specialiste po flet pa kuptim. Nuk më kupton, sepse po flas me përqindje dhe po un po ti specifikoj, po flasim për definicione. Ne deri tani po flasim për definicionin e mendorës, kush quhet i sëmundur mendor. Kush ka lidhje me shëndetin mendor? Ti thua i sëmundur mendor varet nga temperamenti. Jo, jo, atë e the ti dhe un ta kundërshtova. Temperamenti është i përfshirë dhe te njerëzit e shëndetshëm dhe te njerëzit të gjithë llojeve njerëzve. S'ka lidhje fare. Ja, është ti the që temperamenti është sëmundje mendore. Hiperaktiviteti. Jo, temperamenti është sëmundje mendore. Patjetër. Po s'është hiperaktiviteti. Dhe kjo edhe mua më shumë edhe kjo bie fare. Patjetër, kemi 12 lloje të sëmundjes që sot sa sëmundje mendore i kanë lënë. Megjithatë psikologët më përpara dëgjoj edhe psikologët 12 kemi më saktë ndoshta. Jam gazetare, po s'ka problem se kam shumë kontakte edhe me psikologë dhe me sociologë dhe më pëlqen shumë dhe fusha e tyre. Unë do doja që të bënim një herë për të futur më tepër edhe në temën ku ishim fillimisht, se u duk sikur dolëm pak jashtë. Një kategorizim të dhunës. Pra, të dhunës apo të të dhunave, sepse dhunë. Ka, jo, ka disa lloje dhunash. Dhe duket sikur dhunës fizike i kushtojmë më shumë rëndësi nga që është më e dukshme. Edhe themi, ok, ka një shenjë, e ka rrahur, e ka vrarë, po mos harrojmë dhunën psikologjike, që është një formë shumë e rëndë dhunës dhe që kjo lloj dhune mund të shkojë pas dikon në pasojat e shëndetit shtron dhe pasoja të tjera. Tani për sa i përket rasteve konkrete të dhunës që paraqitet fëmijëve ndaj prindërve, kemi evidentuar më shumë raste të cilat ndodhin në zona të thella, në zona rurale. Dhe kjo vjen për shkak të disa faktorëve që është mungesa arsimimit, që është kryesoria, mendoj unë. Kultura familjare, pa tjetër shë po mungesa e arsimimit, sepse kjo vjen nga individ, kryesisht meshkuj, të cilët paraqesin sjellje më agresive, ndaj prindërve, po edhe familjes në tërsi. Ndodhe edhe në moshat të reja, po kryesisht janë në moshat të mesme, që kryejnë sjellje të tilla. Ato në shumicën e rasteve nuk kanë arritur që të shkëputen nga familja fillestare e tyre dhe të kryojnë një familje të veten. Dhe kjo situatë ka sjell edhe një agravim, le të themi, të gjendjes që ato kanë në familjen e tyre. Kanë shprehin shumë raste nervozizmi, shprehin shumë raste të cilat kalojnë në dhunë fizike që më pas ushtrohen edhe ndaj prindërve. Siç ishte edhe rasti pak ditëve më parë që u publikua në media sociale që një djalë ishte moshë madhe, përveç se ofendonte nënën që ishte moshuar edhe e tërhiqte zvarr. Ka qenë një rast në mbaj mendu në 2020-ën që unë nuk e harroj kurrë atë rast dhe mendoj se ka qenë më i rëndi nga këto që ka ndodhur deri tani. Ka qenë në Pogradec ku një djalë i preu kokën nënës dhe e vari kokën tek dera e shtëpisë. Pra, ka lloj-lloj raste që janë shumë të rënda, dhunat e moshuarve në familje është rritur shumë për shumë arsye.
Kjo është fakt. Ajo që thatë në fund është shëndet mendor. Pra janë raste shumë të rënda që ne i dëgjojmë vit pas viti, dit pas dite, sepse jemi të lidhur dhe i dëgjojmë lajme gjatë kohës. Çfarë mendoni se nuk funksionon mirë midis fëmijëve dhe prindërve që arrim në këto raste? Mënyra të edukuarit, mënyra që prindri e ka edukuar. Dhe atë lloj edukate dhe varet se çfarë lloj edukate kam në rast par prindi për veten e vet. Se sa është, edhe nëse ka edukat, a është i aftë ky prind që ta përcjell tek fëmia e tij? Nuk mendoj se një prind e edukon fëmijën që të sillet kundër tij. Mendoj se dëgjon, nuk e di ose skuptoni ose kam flas tjetër gjë dhe ktheni përgjigje tjetër gjë, më kupton? Un po them mënyra e edukimit që prindri e përcjell tek fëmia dhe un po e them edhe këtë pikën tjetër që prindi varet se sa kapacitet mendor të edukatës ka për vete, ka dhe prind të cilët kanë kapacitet mendor dhe janë të formuar dhe të shkolluar, por a janë të aftë ta përcjellin ose cila është mënyra që ata zgjedhin për ta përcjell të fëmia i tyre. Kjo është shkaku kryesor që e çon këtë lloj balancimi, këtë lloj edukate, këtë lloj komunikimi mes prindrit dhe fëmijës dhe ana sjellta. Prandaj janë këto shkaket kryesore të cilët kemi dhe kemi pasjellshmëri mes prindrit dhe fëmijës. Janë të dyanshme, si prindri ndaj fëmijës, si rriti këtë fëmijë, çfarë mënyrë zgjodhi ai për ta rritur, po atë mënyrë do ta kultivoje nesër pas nesër tek vetja vet. Po ajo lloj mënyre do t'i kthehet tek vetja vet, pavarësisht se prindi nuk zgjedh se ta vras fëmijën e vet, siç janë këto raste që ne i dëgjojmë. Por fëmia kur të rritet ai pastaj rritet me atë lloj ftofje, me atë lloj mënyre jetese dhe arrin dhe të kryejë edhe krime të rënda, të cilët po i kryejnë sot. Ka dhe fëmijë të cilët kanë gjetur çdo gjë gati nga prindërit dhe kur ka ardhur puna sërish janë kundër vend prindërve. Patjetër. Ka dhe kështu. Janë mënyrat, po, mënyra është mënyra jetese së njeriu. Këtu varet mënyra jetese se po përcaktojmë këtë mënyrën e jetesës me idenë që kultura që paraqet. Në fund fare mos arrin një marrëdhënie agravuar pra midis prindërve dhe fëmijëve. Me thënë drejtën me kohë që kanë ardhur sot nuk mund të themi që mund të gjejmë një balancim të rregullimit të marrëdhënies së mirëqenies të një familje, qoftë dhe shqiptare dhe qoftë dhe jashtë treve shqiptare. Jo, dëgjoj, sepse jo, patjetër s'është asnjëherë se nuk e di pse nuk pëlqen. Nuk ka bosht fare. Ku është boshti? Cili është boshti i familjes? S'ka bosht tema që flasim me gjithë këto broshkulla që po themi. Nuk janë broshkulla, këto janë të shpjeguara, tamam. Të pëlqen, s'të pëlqen, unë respektoj mendimin tënd. Jo, unë nuk e respektoj mendimin. Jo, e respektoj, nuk e vlerësoj. Duhet t'i ndash respektin nga vlerësimi. Nuk e respektoj sepse jemi në një panel ku diskutohet një temë shumë e nxehtë dhe shumë e rëndësishme. Atëherë më thuaj arsye pse nuk të pëlqejnë mendimet e mia kur unë po jam pseudo specialiste në nxorrë disa teori që hedhin gjithçka që ndodh në realitet. Unë kam shumë teori shkencore zemër. Nuk e di, unë do të kontrollosh Manjola Daçi Koka dhe mund të thuash dhe mund të kontrollosh. Unë kam 30 vite që merrem me dhunën dhe gratë që kam suar dhunë dhe kanë shëndet mendor të cumbuar. Nga këtu fillojnë problematikat familjare, sepse nuk e pranoj një njëri i cili është i aftë që t'i jap një zgjedhje kësaj lloj tematike. Këta janë njerëz të cilët, për shembull, mund të ketë një moshë zoja dhe nuk pranojnë që të vijë një arresin moshë temë dhe të zëvendësojë edhe ose ta bëjë edhe më mirë punën e saj. E kupton se këtu është një kyç që në Shqipëri ndodhi, nuk e pranojnë, del kjo marrëja, po nga na doli kjo. Po kjo pse t'i japje zgjedhje kur unë nuk i dhash zgjedhje deri në këtë lloj pike, për shembull. Por këtu është aftësia mendore, kapacitetit mendor të njeriu. Shiko, këtu prandaj, nuk ka çështje moshe, diskutimi që po jo, jo, flasim tani. Jo, nuk e flas për fyrë, jo, si shoqëror. Analiza, unë po flet që ti po flet arabisht deri tani. Unë s'kuptova gjë për vete. Nuk e di jam kuptoj kolegja, nuk e di a kuptoj gazetaria. Motra jote ndoshta kupton sepse atëherë do të kuptojnë teleshikuesit. Unë nuk dhe teleshikuesit të siguroj 1000000% që s'ka marrë vesh gjë. Se s'po të kuptojmë okay. Ne. Okej, okay, që mos ta sepse ne famë, nëse të dëgjojmë. Ne kemi arsye të flasim për një temë, jo të diskutojmë mes njëra tjetrës. Ti si specialist, ti pretendon që ti je specialiste. Mos ta marrësh personale, po unë nuk jo më personale fare. Unë nuk jam specialiste që të jap një definicion të shëndetit mendor. Nga përvoja, unë mund të them shumë gjëra. Ti si specialiste, më thuaj një definicion të shëndetit mendor. Çlidhje ka definicioni me... Ti, pra, se jo, për këtë jemi mbledhur këtu. Çlidhje ka definicioni. Po duhet të di që shëndetit mendor, pra. Jetësor, o zemër, jo psikikor.
ai termi cili ma ushtru pytjen ti tamam dhe unë të kthej përgjigje. Ti herë në radhë par pytja është minus zero. A existon minus zero janë në matematik? Jo. Ku existon? Te psikologjia njeriut. Ok, kalujem të këtë pytja sepse përgjigjen e morë, besoj. Ta zhvendosim vëmendjen në të tilla gjëra, të tilla diskutime. Thjesht më kundërvu, doja ti kundërvisha pavarësisht. Ta bëj sërish ato pyetjen, edhe për dritën, edhe për Sevimin. Që çfarë e bën një marrëdhënie të tillë ku fëmia dhe prindi pra bëhen hasëm në të ardhmen? Arrin deri në këto para dritës. Unë mendoj, së pari, janë është një familje po jetojnë në dy botë. Në dy botë. Fëmia është le të marim si shtu gazetarja, rëndon do në familje me nivel më të ullët edukimi, shkollimi dhe sidomos në zonat rurale, sidomos. Me gjitha të, sot më erdhesh, sepse ne jemi, si qytet, jemi ruralizuar, nuk jemi urbanizuar, sepse gjithë shati në ka artu. Atere, të flasim për gjithë ne, që ndodhë? Fëmia shkon në shkollë, ka nga të gjitha ngjyrat e kulturave, nga 0 deri ke 100-ta. E para, e dyta, janë rrjetet sociale, që sot fëmijët që 8 vjeç, 9 vjet i ke me telefon, edhe më herët, dhe kjo është tashi, dhe ai krijon botën e vet, dhe pa pritmas, atë botë ku jeton, dhe pa pritmas shkon atë botën reale të familjes, ku fjalët e nënës, fjalët e babait, i duken pa lidhje fare, nuk i kupton në thojza, nuk i pëlqen, se ka ngritur një bot tjetër. Dhe kështu fillon ajo lufta, që dikur thonim ne, dhe njët, lufta e brezave njët, po nuk është ajo luft brezash, si që ishte në breza tona. Një luft që vazhdojnë përjetësisht, është pra ka numbur le temi dashuria, respekti. Është nuk ka respektin, nuk pranojnë që, okej, unë di këtë, po ti di këtë tjetër, ti di më shumë se unë, sepse ke kaluar një mosh, unë di këtë që ti se di, dhe të bësh, këmbim, diesh, kulturash, eksperiencash, traditash, dhe kjo qonë në një zhvillim normal dhe të familjes dhe të antarve të familjes. Nga ana tjetër, jo të gjithë njërzit lindin të fort, fizikisht, mëndërish, ka me dhe vare që kanë kaluar, mund të jetë goditur njerë nga një sëmundje në tru, e ka nashkaluar familja, se ka zbuluar, a i është agravuar duke u futur në punë, në shkollë, nuk ka arritur të realizoj ëndrat që ka dashur të realizoj, si kimis, si profesor, si kujdion sociolog, psikolog, artist, sportist. Pra s'ka gjetur veten e ti. S'ka gjetur veten e ti, dhe gjitha këto e kanë hëngër, dhe duke gjetur të dobët pak fragil në sistemin e ti nervor, e ka goditur pikërisht aty dhe është bërë u smur kjo njeri. Ta që problemi është familja e zbulon, do të që kjo është i smur dhe ta shëroj. Po gjithmonë i gjenë arsyen, si thuash, problemi shëqërus, që mund këtë lidhje me punën, mund këtë lidhje me shëqërin, me familjen e ti personale. Pra ne këshu përpishemi gjithmonë që ta justifikojmë. Prindi ka kajtë shumë dashurisa që nuk mund të pranoj. Asë që fëmija është i droguar rëndë, dhe s'ka shpëtim, asë që fëmija është smurën me dorë dhe s'ka shpëtim, ose që është i smurën me dorë, se afron, do të afroj një gjë tjetër që ame se kështë disa ke shkon në punë, ose e ka lënduar në një vajzë. E justifikon në një mënyrë. Ka të gjitha këto, sepse kultura jonë nuk është në atë shkallë që ti drejtojmi mjeku specialist. Dhe mjeku specialist është, edhe për depresionin, është psikiatri. Në kohën e Covidit, mund ju them një gjë me bindje të plotë, sepse kam folur me farmacistet, u rrit në mënyrë galopante ankthi dhe ketë rrit, po shumë. Dhe ishte një lloj ilaçi organik që përdori nga të gjithë të rrit, dhe unë kur shkova ta marr, më tha jo, e përdorin gjithë studentët, tha. Të gjithë të rrit, tha, e përdorin, sepse kanë stres shumë të madhë nga provimet, nga mënyra e re që u fut e mësimdhënjes, e mësimarjes në telefon. Edhe vetbrasjet nga të paktën, unë nga eksperienca ime dhe nga gjithë kontaktet, unë jo qindra gra të dhunuara, që kanë qënë gra shumë normale, shumë të forte, shumë të lumtre, shumë gëzuar, shumë me temperament, kanë kaluar një shëndet me tërmë dhe kurohen, kurohen, sepse ajo që tha zonjusha, dhuna psikologjike, se pas ajo agravoj, shëndrojt, pas taj në dhunë fizike, ajo duke ngrën një dhunë të vazhdojnë, dhe dhe një idiote, ti e goma, ti e shumë tu, ti e ku ditë, ti e shoqëron dhe vjera në njerë, dhe antarët e tjerë të familjes, shumë që ajo fillon dhe fillon të besoj që është idiote, fillon të besoj që është idiote vërtet,
ose diçka nuk shkon me atë dhe mbyllet. Mbyllet, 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 derisa shpërthejnë në trurin e saj dhe bëhet e smur. Do me thënë, njeriu është kaq, kaq delikat dhe kaq fragil në llojin e tij, sa që gjithë duhet jemi shumë të kujdesshëm për ta ruajtur. Dhe në radhë parë familja. Familia e ruan, fëmin, unë to i kam nga praktika, nga, nga kontakte, nga gjithë eksperiencat që kam, po, po me thënë, mjeku mund të spjegoj 2 milion e mirë. Pra, si kundërta dhe Sevimi dhe gazetaria, përmendën periudhën e Covidit, do të thotë që mungoj komunikimi, sigurisht rritja e shkencës dhe e teknologjisë sot, bën që gjithë kemi dhe fëmijët e vegjël një iPad, një telefon ku gjithë komunikimin, kemi humbur komunikimin verbal. Me gojë, verbalin, po kemi komunikimin virtual. Pra virtual dhe kemi krijimin e këtyre dy botëve, këtë botën virtuale, pra që gjithë dalin pozojnë në Facebook dhe jetën jo... Shumë rrezik. Po, shumë, dhe këto Drita, dy... kam dhe një pyetje tjetër, ndoshta pak sa duke qënë se jeni dhe avokate. Po. Cilat tipologji fëmijësh favorizojnë më tepër prindërit? Se prindërit her pasere kanë në shijet e tyre dhe favorizime. Dhe ndoshta ai fëmia tjetër mund të futet kështu në, në të gjitha këto etapat që ne folëm deri tani. Prindrit kanë fëmijët një lloj. Po më shumë ai që flet dhe ka komunikim, sigurisht ai vjen më shumë në sy dhe rritet komunikimi. Ai fëmia i urt dhe që komunikon më shumë me telefon dhe kështu, do thot që ka humbë të komunikimin, mund tjetë dhe si pasoj një presioni psikologjik po nga familia ose dhe nga mjedisi, atëre ky fëmi humbë komunikimin dhe fillon dal nga dal që të, të stepet, mos komunikoj, kështu që dhe ky do filloj ato stepjet e veta dhe do mbyllet në vëtë vete. Kështu që është vetë familia që duhet ta dalloj, pra, jo vetëm të rrisi komunikimin me të, me gjithë fëmijët një lloj, por sigurisht që të ketë një edukim të shkojnë dhe në shkollë ke psikologu, dhe në, ose kur të ketë shkallat më të larta, pra vetë familia, nëna, ose babalar, pra mos themi, mos të ndajmë nënën, pra dhe të dy, 50% e kanë të dy detyrim, pra nëse fillon në shkallat më të larta, atër të qojnë të një doktor, ke një psikiatër, pra duke mos e ngatruar këtë dhe mos kenë ndrojtje, pra duke fshehur këtë fenomen ndaj të tjerëve, sepse sa më shpejto që ta, ta kapim këtë si fenomen, aq më shpejt e shërojmë, pra ndërgjegjësohemi vetë, shërojmë dhe rrethin familjar fëmijën ose djalin ose mundet dhe një antar tjetër i familjes, qoftë dhe shoku, atëherë marrim masa për ta parandaluar, sepse shoqëria duke fshehur dhe duke mos u kujdesur, krijohet nga një kanosje, kalojmë nga një presion psikologjik, pastaj në një dhunë të agravuar, por këtu ka të bëj pastaj edhe kushtet ekonomike, pra pasurimi që duam ne në një moment shumë të shpejt, apo të shkallët e tjera bënë që të dërgohet për shumë në dhunën. Edhe bota virtuale që po krijojmë, sepse ke familje që janë gjendje shumë mirë, çiftet të reja që janë pasur, relativisht kanë një fëmijë. Jeta e tyre është gjithë me telefona dhe shpi. Fëmija rritet me dado, dadoja pra mund komunikimin nën fëmijë, ose babakun lidhja, sepse po rriten me dado. Fëmija mbyllet në atë, në botën e tij dhe fillon edhe fëmija dhe kur rritet ai, çfarë perspektive ka? Mund të denigrohet me ftohtja, po. Po, qërime për ta mbyllur, sepse jemi në fund të pjesës. Dhe unë mendoj që është komunikimi, respekti, ftofja mes njëri tjetrit ka ndikuar, por dhe teknologjia është që ka ndikuar, do më thonë, mjaft shumë, mes njëri tjetrit, ka ndikuar ftofje mes njëri tjetrit, si prind dhe fëmi. E kuptoj. Po. Mirë, ju falenderoj shumë që ishit në studio me mua. Faleminderit. Miqtë të dashur, kemi një shkëputje publicitare dhe do të vim në pjesën tjetër të programit me një të ftuar i cili është prezent gjithmonë në Radio Televizionin Publik Shqiptar. Ai ka publikuar një libër dhe është i njohur në llojin e tij. Pas publicitetit do të jemi me të.